Në ndihni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Motra ime e ka përdorur këtë kur për flokët, por ajo ndaloi sepse flokët e saj po rriteshin shumë shpejt. Shumë njerëz përdorin produkte që premtojnë rezultate afatgjate, por në vend të kësaj marrin shumë kimikate dhe shpenzojnë shumë para. Ne shpesh harrojmë se zanafilla çdo problemi që mund të kemi fillon me trupin ton, nga mënyrat e ushqyerit, gjenetika dhe kujdesi i jashtëm i flokëve dhe trupit. Në mënyrë që të zgjidhim problemin, ne duhet të kujdesemi për mënyrën e ushqyerit dhe të heqim dorë nga produktet e rënda kimike. Ka shumë mënyra të tjera natyrore me të cilat mund të ushqeni flokët tuaj nëpërmjet këtyre përbërësve. Dy lugë vaj ricini, një e verdh veze, një lugë gjelle mjalt. Miksoni të gjithë përbërësit derisa të formoni një pastë dhe aplikojeni në flokët tuaj duke masazhuar butësisht me majat e gishtave. Mbështjellini flokët me një qese plastike, lëreni të veprojë për rreth 3 orë dhe pastaj shpëlani flokët si zakonisht. Ju duhet të aplikoni këtë ilaç të paktën 2 herë në javë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.